Romsime. Acaba soacana, beșava angloltumende. Semcotar, egangesco nava, tai elumbardesce chave. Niekver nasinum parno vașo parne, niciace calo vașo cale. Alum numai te dau tumen, varesave poezie, tumen dar te lav nesavo aplauso. Odova isimage bas te achova loșala. Po, jam Rom. Un, kuj që qëndron tash para jush. Jam gastërnipat e kombut, e vite lëmbardit. Kur nuk isha mjafti bardh për të bardhet, e asta me mizi për të zinjë. Erdha vetëm të falë ca vargje. E të marrë në një duartrukitje në këmbim. Kaq më mjafton të ndihemi lumtur.